Pas 2 vitesh në detyrën e ministrit të Brendshëm, Sandër Lleshaj, i ndodhur në objektin e sulmeve gjatë drejtimit të dikasterit më delikat, njoftoi dorëheqjen nga detyra. Ngjarjet që nga prishja e godinës së teatrit kombëtar, përplasja me banorët e Unazës së Re, përdorimi i gazit lotësjellës për të nxjerrë nga banesat banorët e Bregut të Lumit, i lidhnin veprimet e policisë së shtetit me emrin e Sandër Lleshajt. Vrasja nga policia e të riut 25-vjeçar Klodian Rasha dhe agravimi i situatës në shpërthimin e një revolte që kërkonte kokën e ministrit të Brendshëm e ngarkoi Lleshajin me një barë morale, duke e detyruar që brenda 24 orëve të merrte vendimin për dorëheqje. Me ndërgjegje të plot, vendos atë, baj një mari, sepse nuk mund të tregoja dobësi, shkruan Lleshaj në komunikimin me publikun të largimit të tij. Nuk kam pasur për asnjë çast iluzionin se unë do ta ndryshoj ministrin apo Shqipërinë. Megjithatë jam përpjekur me të gjitha energjitë e mia për të lënë një gjurmë normaliteti në ushtrimin e detyrës. Tani është momenti për të mbyllur një kapitull angazhimi në krye të Ministrisë së Brendshme me breng në shpirt për humbjen e padrejt të jetës së një djali të ri. Nëse në fillim e pranova këtë post për të mos treguar dobësi, sot, në rrethanat e krijuara, dobësi do të ishte ngulmimi për të qëndruar, shkruan Lleshaj. Kryeministri Edi Rama në daljen e tij publike la të kuptohej se kishte pranuar dorëheqjen e generalit Lleshaj, i cili dikur ishte një nga emrat e propozuar nga shkrimtari Ismail Kadere për postin e presidentit. Por kjo dorëheqje nuk qetësoi të rinjt protestues. Kërkesa e tyre do të vijonte me largimin e kreut të policisë Ardi Veliu. Por për këtë të fundit, Rama tregohet i prerë. Kërkojnë dorëheqjen e drejtorit të policisë, se ndryshe do djegin dhe shkatërojnë, ta harrojnë. Gabon shumë kush kujton se qytetaria e ministrit të Brendshëm është dobësi dhe harron se ky shtet është i qytetarëve, jo i barbarëve. Pushteti merret me votë, jo me djegje, shkruan në Twitterin e tij kryeministri.